Mirë, ja ku jemi tani. Ishte një lajm I cili ka gëzuar shumë nga ardhasit dhe të apasionuarit mbas kinematografisë shqiptare dhe jo vetëm. Lajmin e dëgjonim ditën e djeshme që filmi I Blerta Basholit I titulluar Zgjoi ka fituar 3 çmime në Sundance Film Festival, një nga festivalet shumë të rëndësishme të filmave kudo në botë dhe ky është një sukses historik, duhet të thënë për kinematografin shqiptar, na gëzon që një regjisore si Blerta, regjisoria është pra subjekt I këtij suksesi. Po, në fakt Blertën e kemi në një lidhje të drejtë për drejt Skype nga Prishtina, e cila na bashkohet në program. Blerta radh parë një urime shumë të mira, ne u gëzuam shumë kur e lexuam dje, edhe ishim shumë kurioztar të mësonim më shumë për filmin tënd, për historinë dhe ajo që na bëri përshtypje ishte që është një histori e vërtetë apo jo. Kjo grua që ti ke vënë në qendër të filmit është një grua që ekziston dhe që është përpjekur shumë në jetën e saj për të rritur fëmijët e saj dhe për të mbijetuar. Po, fillimisht faleminderit shumë për ftesën në programin e juaj. Po, filmi Zgjoi është I bazuar në ngjarje të vërtetë, është I bazuar në karakterin e zonjës Fahrie Hoti, të cilën kam pasur nderin ta njoh para 10 vitesh. Pasi që kam dëgjuar tregimin e saj në një nga storit televizive, kam shku e kam taku edhe më vjen shumë mirë që e kam taku, sepse për mua është shumë e rëndësishme fillimisht që e njoh zonjën Fahrie, e pastaj edhe që ka pranu tjetë pjesë e filmit. Filmi Zgjoi është një tregim I vërtet, për një grua e cila pasi e ka burrin e pagjetur në lufta e fundit në Kosovë, detyrohet të marë patentën e shoferit dhe të filloj të punoj. E kjo gjë nuk shihet mirë nga shoqëria e cila e rrethon, dhe pastaj ajo duhet të bëj luftën e saj të brendshme për humbjen e një më të dashur të jetës, por edhe të jashtë me shoqërinë. Mirë po prapë se prapë vendos të vazhdoj. Në fakt, kjo është një histori e veçantë, është një histori do me thënë se, si që kuptohet, Blerta, me gjitha të nuk është historia e një gruaje të vetme, nëse mund të themi kështu pra. Kjo është një histori që përfaqëson realitete të grave shqiptare, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Pikrisht, po menoj Kosovën, Shqipëri, po menoj që edhe për tej, për shkak se unë menoj, fillimisht menoj që me këtë karakter është mirë të identifikohen, shpresoj të identifikohen vajzat, gratë, po edhe burrat e djemt në gjithë botën, sepse me gjithatë duhet të fillojmë të shohim edhe karakteret si një njeri që po mbjeton, mirë por në këtë rast është një mbjetese një gruaje dhe ajo diskriminohet e stereotipizohet pikrisht pse është grua. Dhe unë mendoj që për te Fahrie Hotit, për te fëmijëve tanë, kombëtar, besoj që kanë me u identifiku, sidomos vajzat edhe gratë, për shkak se mbi të gjitha për kundër vuajtjeve, për kundër momenteve të vështira në cilet kalon ajo, me gjithat mendoj që është një storje suksesit dhe gratë të tila, si që thot edhe vetë Fahria, për shka dhe është e lumëtër që filmi ka dëpërtu, gratë të tila ka shumë në Kosovë, që I kanë humbur burrat e shtëpisë që themi ne, dhe është dashtur për kundër para gjykimeve të shoqërisë të vazhdojnë dhe ato kanë vazhdu në një mënyrë të jashtëzakonshme që për mu është fascinuese, sepse e ke dhëmbjen tane për personat e humbur, e ke fëmijët me rrit, që nuk është lehtë me rrit edhe në kushte normale nuk është lehtë me rrit, e lemo në ato kushte e në mungesë të partnerit edhe plus para gjykime të shoqërisë pasat një përma shumë. Ne dim shumë që të bësh një film artistik sot me metrazh gjatë është një sipërmarrje shumë e madhe. Dhe shpeshherë regjisorët kemi parë që të bëjnë edhe rolin e producentëve sepse duket gati e pamundur për ta sjell filmin në ekran. Sa e vështirë ka qenë për ty gjithë kjo, gjithë ky angazhim për te punës tënde si regjisore? Po, tashti normalisht një film përfshin një angazhim tjarë zakonëshon, jo vetëm timin, po dhe të producentit Yll Uka, të aktorës Yll Uka, të gjithë ekipit. Ka qenë një punë intenzive, ne kemi e kemi njoftu zonjën Fahrie para 10 viteve, për ndoshta 5 vitet e fundit, punojmë intenzivisht në këtë film prej momentit kër kemi marë fondet e para nga qendra kinematografike e Kosovës, dhe pastaj kemi vazhdu të kërkojmë fonde, kemi marë fonde nga qendra kinematografike e Shqipëris, komtare, kemi marë nga agencioni Macedonisë dhe në fond nga Zvicra. Dhe normalisht gjithë këtë proces nuk është se ka qenë I lehtë, sepse për shambull edhe në Shqipëri edhe në Zvicër herë në parë jemi refuzu, në herë në dytë, pastaj kemi marë fonde, kështu që ka qenë një peripeti, një rrugë,
në cilën mbi gjitha edhe kemi përjetu edhe jemi knaq, po prapë se prapi ka pas peripetit e veta, ekipet kanë qenë prej disa shteteve, postproduksioni ka qenë kryesisht me persona që kanë jetu, dikush në Londër, dikush në Gjenevë, dikush në Zürich, dikush në Pragë. Pra keni bashkuar forcat bashkë. Po t'ishte kaq e kollaj, do të bënim gjithë filma, por kjo është merita juaj që arrini të përballoni gjithë ato trysni dhe tani të shihoni edhe frytet e suksesit. Blerta, realisht ta urojmë këtë, po na trego pak si e morë vesh për faktin që filmi u vlerësua kaq mirë në Sundance dhe çfarë si e përjetove ti pastaj, çfarë mendove? Mendova kur vetë çava. Çava. Po fillimisht po më ne falëndir shumë për urimet. Fillimisht na kanë tregu me një dilën e kemi pas premierën edhe për ne ka qenë një ditë kogja stresuse, për fatë mirë me neve ka qenë edhe zonja Fahri e Hoti që na boni me undi shumë mirë me prezencën e saj, sepse deri këtu kemi në këtë rrugë tim ka qenë shumë bashkëpunuese, filmi ka pëlqy dhe po dojmë që edhe në komplet rrugëtimin e filmit me pas, me qenë bashkë me neve. Ke shumë emocionuese vetë premiera edhe pyetjet dhe përgjigjet, reagimet është era e parë që po e tregojmë para publikut, edhe për neve ajo është shumë e rëndësishme, sepse në fundi për publik e bëjmë filmin dhe duam t'i shohim ato reagime. Po me që se jemi këtu tek publiku, kemi parë që shpesh herë pak në shumë prodhime të fundit, të viteve të fundit në Shqipëri, destinacionin që kanë filmat kryesisht janë festivalet, janë festivalet si këto ku dhe ti more pjesë, sepse duket sikur është e vetmi ekran ku filmat mund të shfaqen. Nuk e di se çfarë ndodh në Kosovë, po ty të mungon kinemaja, pra që filmin tënd ta shikosh në një sallë kinemaje ku publiku të vi, të presi biletën, ta ndjeki në oraret e zakonshme në fundit, pra të mungon ai kontakti drejt për drejt me publikun? Normalisht mirë, por ne po shpresojmë fillimisht që pandemia të kaloj edhe në fund të vitit, pasi të ketë udhëtimin në festivale, në fund vitit ta sillim në kinema, nuk e di se si është në Shqipëri, por në Kosovë, kjo gjak e po marrin vëmendje dhe filmat vendosë që nuk ka qenë e zakonshme më herët. Por tash po kanë shikueshmëri mjaft që është shumë mirë. Arsyeja është pse pothuaj se gjithë filmat që prodhohen në Kosovë po udhtojnë në festivalet kategorisë A, po marrin çmime dhe pastaj publiku, po është kurrështarë. A shfaqen në kinema, Blerta, se këtu në Shqipëri shumë filma që prodhohen, ne i shikojmë të marrin pjesë në festivale, por në kinema pak ose as pak shikojmë filma prodhime shqiptare. Në ndryshe në Kosovë. Çfarë ndodh, pra, sa duket është më mirë në Kosovë? Ne i sjellim edhe në kinema, pasi të përfundojmë festival, se normalisht janë në fund janë art house movies që quhen, filma artistik të cilët nuk e kanë për synim atë anën komerciale, po pse jo, ne dojmë me pa publikë dhe dojmë edhe na me shit bileta, mirë po të ne nuk është se kemi kinema që në pak më alternative ka, janë do disa kinema, por nuk shojnë filma kështu me bileta, është vetëm kinemaja kryesore në cilën shfaqen gjithë filmat, atëherë në ato kinema dhe ne i shfaqen filmat, mirë po normalisht synimi jonë janë festivalet, sepse për atë janë kategori e tillë e filmat. Normalisht në Kosovë ka filma dhe komercial, besa dhe në Shqipëri që po zhvillohen dhe mu vjen mirë shumë që po zhvillohen, sepse edhe ajë nëse së zhanër, po dhe ajë stili filmit duhet me u zhvillu, sepse gjithkone përbo zhvillohet edhe ka filma shumë të mirë që edhe sjellin shumë të hyra, pse jo, shpresojmë që edhe filma tonë sjellin të hyra, po gjithmonë normalisht filma që janë kështu ma autorial e kanë pak ma të vështirë me kriju shumë të hyra. E me gjitha të ju nuk kishni dorë nga filmat autoriale, aty është pasioni për kineman që zhvilloni, po në tregoj pak çfar dyersh, Blerta, shpresojnë që kjo fitore të hapë për filmin vetë, po edhe për ty, për Ylka Gashin, për gjithë produksionin tuaj, duhet të them, sepse ky sukses shpresoj herës tjetër mos merrni aq refuzime sa çmorët fillimisht për këtë film. Unë, po normalisht, vetë pranimin festival, menoj që na ka hapë shumë dyrë, se kemi pas interesim si prej agentëve të ndryshëm që lidhen drejt për drejt me mua, po edhe prej blerzve të filmit, edhe festivalit gjithashtu kanë kërku, na kanë kontaktu besa dhe alamet producentë të Amerikës për tjeshtë për me na ndihmu, sepse kanë pa filmin edhe po dojnë me shtu filmin për para, kështu që kemi marrë vëmendje
ma shumë se që kemi prit, dhe po ka reagime shumë të mira pe njerëzve shumë të mëdhej të industrisë, kështu që ta shojmë. Menoj që janë hapë shumë dyrë edhe për mu dhe për producentin, e shpresoj edhe për ylkën edhe për tjerë, sepse në fund të fundit unë mendoj që e meriton se cili, Kosova ka filmagji, ka aktore shumë të mira, ka producent shumë të mirë, vetëm na është dash pak vëmendja, edhe pse ka vite, pra po them nuk është vetëm filmi im, ka plot regjisore, Blerta Basholli ka qenë me film shkurt në Sundance para 10 viteve, nëse ka. Nuk ka filmi saj gjatë, prap ka ecë në për shumë festivale, edhe filmat e kolegëve pura, po dhe kolegëve kanë ecë shumë mirë në për festivale, dhe menoj që në kinematografia në Kosovë për neve ka nevoj për edhe meriton për mendje. Dhe cili do t'jetë filmi radhës? Filmi radhës, po nuk e di. Mirë, besoj që ka diçka që të ngacmon, kok jam e sigur, se mbas një suksesi të tillë dhe një thuash një energjie pozitive, gjithmonë mendon se çfar vjen mbrapa derës. Po, unë jam të shkruj skenarin tim të dytë, po nëse do tjeta e filmi imi dytë nuk e di, sepse kemi oferta edhe për filma që veç janë të shkruar, kështu që nuk e di, ndodhë që hynë gjerim në ndonjë film tjetër të cilën nuk e kam shkruar, unë kushtë skenari im është pak i bazuar në jetën time, kur kam qenë pak në shkollë të mesme, dhe më thëmë para luftuata, para luftës në Kosovë. Berta, në fund, doa të të pjesësëm, në intereson kjo që po thua, pra ti je hapur naturisht për skenaret mira të shkruajtura nga tjerë, por doa të të pjesë, qoftë në atë që përshkruajmë vetë, për qoftë në ato të mundshmet, a ka një subjekt që ty të intereson, diçka e që ti do të tregosh, e të thuash, e të përqosh përmes filmit tënë, pra një loj, nuk doa të quaj mesaj, se është më shumë se hajtë, një loj natyre, të historisë që tregohet? E ki fjallën për shdo film që do e kësha bërë, apo për këtë? Po, diçka që ty të intereson veçanërisht, po themi, e që do të asjelesh në ekran në një forma për një tjetër? Gjithë shka që ka të bëj me drama sociale, e në ajo që më tërheqin më shumëtin, do shta përshka këtë jetës që kemi pasë, qofë para luftës, gjatë luftës dhe mas luftës, mirë po tema që lidhen pikrisht me mbijetesën e njerëzve, me sjelljet e tyre dhe me reagimet e tyre. Ajo është që kam intereson, filma kogja të bazuar në realitet dhe në atë që kam përgjë. Kinemaja realiste gjithmonë triumfon t'ila rastë, edhe preferojnë shumë regjizorë. Në fakt, dua të them, ne ende nuk e kemi parë filmi, por aji traileri na bëri për vete, dhe personalisht më duk si kur Ylka Gashi ishte pak Ana Manjani, pak Sofia Loren, ato filmat e tyre tipik të grave të forta që sakrifikojnë jetën e tyre për të fëmijë, çoçarja, po fikse. Kështu që vërtet komplimente, sepse duke që është një film që premton shumë. Ne si presim ta shikojmë e dashur Blerta, dhe të urojmë ty shumë sukses nga zemra për filmin Zgjoi dhe shumë filmat tjerë në të ardhme. Falemderit shumë. Falemderit që ishte pjesë e programit tonë. Blerta Basholli, i zonjën zotrin dhe filmi saj, cili fitoi 3 çmime në Sundance Film Festival, është gjë e rëndësishme dhe historike për një film që fletë Shqipë.